Korrikun e vitit 1945, Gjermania ishte dorzuar dhe lufta në Europë konsiderohej e mbyllur. Për tej detit, sidoqoftë gjërat ishin ndryshe. Japonia rezistonte ende. Ajo kishte refuzuar të nënshtrohej kushteve të përcaktuara në deklaratën e Potsdamit, ku ishin hedhur në letër parimet se si duhet të sillej ky vend, një dokument i konsideruar thelbësor për themelet e rendit botëror të pas luftës dhe ruajtjen e paqes në Azi e pjesën tjetër të globit. Liderët amerikan nuk po gjenin rrugë tjetër dhe u duk se vetmja mënyrë për ta detyruar Japonin të dorëzohej pa kushte ishte pushtimi. Megjithse rreth 300 mijë civil japonez kishin vdekur tashmë nga uria, sulmet dhe bombardimet, qeveria japoneze nuk jepte asnjë shenjë kapitullimi. Në vend të kësaj, përgjimet e shërbimeve amerikane të inteligjencës zbuluan se dy gushtin e atij viti, japonezët kishin dislokuar më shumë se 560.000 ushtarë e mirë avion në misione vetvrase dhe varka në ishullin Kyushu, në pritje të pushtimit të mundshëm amerikan. Raportet e reja tregonin se ushtria japoneze kishte në plan gjithashtu të ekzekutonte të gjithë të burgosurit amerikan në rastin e një zbarkimi aleat. Këto shifra të frikshme parashikuan se për Shtetet e Bashkuara kjo mund të kthehej në betejën ndoshta më të kushtueshme nga të gjitha ato që kishin zhvilluar gjatë luftës. ...29.000 trupa amerikane përfshirë 12.000 ushtarë të vrarë në aksion, qenëshuar pas përbaljes me 120.000 ushtarë japonez në ishullin e Okinavës, nga prilli deri në qershor të 1945-ës. Humbjet e thella në radhët e tyre në Okinava i faniteshin në çdo moment për para syve planifikuesve amerikan të pushtimit të Japonisë. Liderët japonez këtu i kishin mbaruar shpresat, jo tek mposhtja ballazi e forcave amerikane. Ata vetëm donin t'i shkaktonin armikut humbje masive me shpresën se kjo do të gjunjëzonte vendosmërinë e publikut amerikan. Kjo ishte situata me të cilën u përball presidenti amerikan Harry Truman verën e vitit 1945, kur autorizoi përdorimin e bombës së parë atomike në botë. Në dritën e raporteve të inteligjencës, lidhur me angazhimin e Japonisë për të vazhduar luftën, Trumani dhe këshilltarët e tij ushtarak ishin të vendosur të përdornin çdo lloj arme të mundshme që kishin në dispozicion për të sjellë fundin e menjëhershëm të luftës. Për rjedhoj, as Trumani dhe as ndonjë nga këshilltarët e tij nuk e shtruan ndonjëherë në diskutim nëse bombat bërthamore duhet të përdoreshin apo jo, por diskutuan vetëm se si dhe ku duheshin lëshuar ato. Kështu u hartua një listë me qytetet japoneze që mund të shënjestroheshin. Ajo përfshinte Tokion dhe Kyoton, për shkak të rëndësisë së tyre historike dhe politike. Në fund megjithatë lapsi i ra Hiroshimës, një qytet me gati 550.000 banor, shtëpi e shtabit të ushtrisë japoneze që mbronte ishullin e Kyushut dhe e një serie industrish të luftës. Gjashtë gushtin e vitit 1945, në orën 2:45 minuta, tre bombardues amerikan B-29 u ngritën në fluturim nga ishulli i Tinianit në Oqeanin Paqësor, 1500 milje në jug të Japonisë. Koloneli Paul Tibbets pilotonte avionin kryesor Enola Gay, që mbante një bombë nukleare të pagëzuar me emrin Little Boy. Deri në ato momente, Hiroshima nuk ishte vuajtur nga bombardimet amerikane. Megjithatë, fati i saj i mirë nuk do të zgjaste pafundësisht.
Enola Gay mbërriti mbi qytet në 9:14 minuta me orën lokale. Si pikë goditjeje, ushtari Thomas Farabee përcaktoi orën Ajoj, e cila në atë pikë shihej shumë qartë nga avioni. Farabee hapi derën dhe lëshoi bombën. Piloti i kishte marrë udhëzimet. Ai kishte vetëm 45 sekonda kohë për ta larguar avionin në mënyrë që t'i shpëtonte shpërthimit. As vetë shkencëtarët që krijuan bombën nuk ishin të sigurt nëse Enola Gay do t'i shpëtonte fuqisë goditëse të bombës së tmerrshme. Little Boy rapothuaj se 6 milje në 23 sekonda për para se të shpërthente me forcën e më shumë se 15.000 ton tritoli drejt e mbi një klinik të ndodhur pran urës Ajoj. Më pak se 2% e uraniumit të bombës arriti ndarjen, por reaksioni mjaftoi që ta zhyste qytetin në një flesh verbues drita dhe nxehtësie. Brenda më pak se një sekondi temperatura arriti 3000 gradë Celsius. Bomba praktikisht i avulloi njerëzit e gjendur në një rreze prej gjysëm milje larg nga pika zero. Statujat e bronzit u shkrin, tjegullat e çative gjithashtu, ndërsa lëkura e ekspozuar e njerëzve disa kilometra larg digjej nga energjia intensive infra e kuqe që ishte lëshuar. Të paktën 80.000 vet humbën jetën aty në vend. Në bordin e Enola Gate, Tibet dhe ekuipazhi i tij pan vetëm një korpull gjigante të purpurt që ngrihej deri lart në qiell dhe zihente si diçka e tmerrshme e gjallë. Por edhe më e llahtarshme ishte pamja poshtë. Vetëm kur u davarit pak tymnaja nga ferri, ata pan se çfarë kishte ndodhur. Qyteti që vetëm pak minuta më parë përshëndeste i përgjumur një ditë të re plot diell, tani që është dukur krejtësisht në një batanie tymi dhe zjarri. O Zoti madh, ishin të vetmet fjalë që burrat në bordin e Enola Gate mundën të nxirrnin nga goja. Në minutat, orët dhe ditët që pasuan bombardimin, të mbijetuar të Hiroshimës tentuan mes dëshpërimit të pamat të gjenin njerëzit e dashur që ishin zhdukur apo të kujdeseshin për mira të plagosurit. Shumë njerëz kishin ndjegje të tmerrshme në trup, të tjerë në pamje të parë të paprekur, patën më vonë një fund të dhimbshëm prej helmimit nga rrezatimi. Mirat të tjerë u varrosën në shtëpitë e tyre të shkatruara sa hapë mbyllësyt. Tre ditë më vonë u godit dhe Nagasaki. Isha 3 vjeç kur ndodhi e gjithë kjo. Isha varrosur i gjallë poshtë pisime. Kam qenë pandinja, më gjeti xhaxhaj. Fytyra më kishte shkuar shtrëmbër. Ai ishte i bindur që kisha vdekur. Fatmirësisht mbjetova, por që prej atëherë, njolla misterioze nisën të më shfaqeshin në trup. Humba dëgjimin nga veshi i majtë me gjas prej shpërtimit. Më shumë se një dekadë më vonë, nënësime nisën të dilin copa xhamin nga lëkura, mbeturina nga dita e bombardimit me sa duket. Motra ime e vogël, sot e kësaj dite, vuan nga dhimbje kronike të muskujve dhe probleme me veshkat që e detyrojnë të bëjnë dializë 3 herë në javë. B-29 Amerikan hodhën fletushka ku paralajmëronin se Nagasaki do të bëjë shkrumbe hi në 8 gusht. Ushtria perandorake japoneze i konfiskoi ato me njëherë, por nuk e di se si i mat arriti të gjente një. Ai na detyroi të qëndronim larg shtëpisë dhe të fshiheshim në disa baraka. Qëndruam aty në datë 7 dhe 8, por u lodhëm, deshëm të ktheheshim. Ai na bërtiti. Atëherë vendosëm të duronim dhe një ditë. Kjo rezultoi vendimtare për ne. Sulmi ndodhi në 9 gusht. Pjesëtarët e familjes time që u fshehën në baraka shpëtuan. U bashkua më vonë me babain, por ai ishte ekspozuar ndaj rrezatimit. Shpejti filloi një diare e fortë dhe temperaturë shumë e lartë. Flokët i ranë ndërsa trupi u mbush me njolla të zeza. Vdiq pas 3 javësh me dhimbje të mëdha.
Gjithë çfarë mbaj mend është që qielli u bë i bardhë. Një shkurmi i fortë ajri të përvoluar na përplasi mua dhe vëllezrit e na hodhi tutje. Nuk e kuptuam çfarë ndodhi. Pam njerëz me lëkurën e shkëputur nga mishi në trupat dhe fytyrat e tyre. Flokët u ishin përzhitur në skalpin e kokës. Shumë kishin vdekur përpara derës së strehimit nga bombat. Ishte një pirg trupash para portës, ku tërbimi dhe nxehtësia qenë të padurueshme. Rrëfimet të tilla janë vetëm një grimcë vogël e ferrit që shkaktuan mbi tokë dy bombardimet, të cilat morën 129.000 deri në 226.000 jetë njerëzish, shumica civil. Claude Robert Etherly, piloti që ndihmoi gjatë lëshimit të bombës në Hiroshima, nuk e mori veten më kurrë. Derisa ndrojet nga kanceri në moshën 57 vjeçare, ai jetoi me peshën e këtij pengu të madh, i cili për vite të tëra e mundoi çdo natë me të njëjtin makth. Zihoj me ulërima, sikur ta kishte trurin në flak. Thoshte se mund t'i ndjente njerëzit që digjeshin. Nuk i harroj dot kur ata mira njerëz që vdiqen mes flakëve. Tmerri që bota përjetoi ishte aq i madh, sa ato dy bomba mbeten ende sot të vetmet armë bërthamore që globi ka përdorur ndonjëherë në një konflikt armatosur. Por fantazma e makthit nuklear po fanitet sërisht, dhe kjo tamam në kohën, kur e ngërthyer në luftra kërcënimesh me arsenale shumë më të sofistikuar atomike, se sa ato ekzistuese në 1945-ën, bota harron se çfarë mund të ndodhë realisht pas shtypjes së butonit të kuq. Në librin e tij mahnitës të vitit 1946, Hiroshima, gazetari John Hersey rrëfen ditën kur bomba atomike Little Boy ndezi qiellin dhe rrafshoi atë qytet të gjallë japonez. E pas kësaj, disa dekada më vonë, foli përsëri me disa nga të mbijetuarit, Imzot Kiyoshi Tanimoto, i cili mbijetoi duke u futur mes dy shkëmbinjve të mëdhenj në një kopësht teksa shtëpia binte copa-copash mbi të, ishte asa kohë rreth 70-tave. Kujtesa e tij, ashtu si dhe ajo e botës, kishte nisur e po zbehej, thoshte Hersey. Lufta e gjatë e ftohtë e Perëndimit me Bashkimin Sovjetik përfundoi fatmirësisht pas një sulm bërthamor dhe deri më sot nuk është guxuar të përdoren armë të tilla, qoftë edhe në rajonet më të paqëndrueshme ku ato ekzistojnë. Por gjatë kohës kur shërbeva si sekretar amerikan i energjisë, përgjegjës për rezervat nukleare të kombit ton dhe programet kyçe të mospërhapjes së armëve atomike, kuptova se sa pran i është ofruar globit një konflikt atomik, në më shumë raste, shumë tepër nga sa njerëzit mund ta imagjinojnë. Mbi 7 dekada nga bomba e Hiroshimës, rreziku i një sulmi nuklear është rikthyer në nivele historike. Gati 30 vjet pas luftës së ftohtë, frika e një konflikti atomik është më e lartë se çka qenë çdo herë tjetër gjatë kësaj periudhe, që prej momentit kur amerikanët dhe sovjetikët shkuan në buzë të luftës bërthamore gjatë krizës së raketave kubane, por nuk e prekën kurrë atë. Disa vjet pasi presidenti John F. Kennedy në ullhoqi përmes asaj krize në 1962, 46 vënde umblodhen e morën zotimin kolektiv të reduktonin kërcënimin e të mërshëm që paraqesin armët atomike. Këte bën duke nënshkruar traktaktin për mos hapjen e armëve bërthamore në PT, që mblodhi 191 frymtarët e që mbetet themeli për parandalimin e përhapjes e armëve atomike. Sipas traktatit, vendet me armë bërthamore zotoheshin të mos i siguronin kurrë ato, ndërsa kombet që i kishin tashmë
pajtoheshin të ndiqnin rrugën e çarmatimit dhe ta ndanin teknologjinë nukleare me të tjerët për qëllime paqësore. Kjo nism e kufizoi ndjeshëm numrin e shteteve me armë atomike dhe shënoi progres në reduktimin e tyre në përgjithësi. Por gjërat sot kanë ndryshuar. Përpjekjet e çarmatimit kanë mbetur në vend numro. Kërcënimi i një apokalipsi nuklear është shtuar, traktatet për kontroll e armësh janë shkelur, përfshirë dhe atë që ul dhe kufizon për masat e arsenaleve amerikane dhe ruse. Pesë prej fuqive më të mëdha nukleare të globit u zotuan së fundi të punojnë së bashku për një botë pa armë atomike. Një deklaratë e rrallë uniteti kjo që vinte prej tyre në një kohë kur tensionet lindje perëndim kanë mbritur pikën e vlimit. Një luftë bërthamore nuk fitohet dot nga askush dhe nuk duhet të ndodh kurrë, thuhet në deklaratën e përbashkët të Shteteve të Bashkuara, Rusisë, Kinës, Britanisë dhe Francës. Dokumenti vjen në një kohë kur rreziku i një konflikti madhor mbriti nivele që nuk kishin parë prej dekadash. Në Europë, Rusia ka grumbulluar trupa përgjatë kufirit me Ukrainën, duke bërë që të bien këmbanat e alarmit në Washington, Londër e Paris. Në Azi, Kina ka shtuar aktivitetin ushtarak pranë Tajvanit, duke përplasur Pekinin me SBA-n dhe aleatët e saj të paqësorit. Rusia besohet të jetë vendi me numrin më të madh të mbushjeve nukleare në botë, 6255. Pastaj vijnë Shtetet e Bashkuara me 5550 sipas Shoqatës për Kontrollin e Armëve. Mëtej Kina me 350, Franca 290, Britania 225, ndërkohë Pakistani numëron 165 të tilla. Izraeli 90 dhe Korea e Veriut 40 deri në 50 dhe asnjë prej këtyre të fundit nuk është pjesë e traktatit për mos përhapjen e armëve atomike. Përse liderët dolën tani me këtë deklaratë? Sa i madh është vërtet rreziku i një apokalipsi nuklear? Çfarë nuk po i tregohet botës? Laku po ngushtohet në qafën e industrisë së armëve atomike. Për vite me radhë, organizata holandeze PAK ka lëshuar raporte që profetizojnë të drejta të Armagedonit atomik. Lufta bërthamore është një kërcënim për njerëzimin, por këtë kohë ky kërcënim është më pranë se kurrë. Aktualisht rreziku më i madh për këtë buron nga një pushtim i mundshëm i Ukrainës. Bota, thot Forbes, po e nënvlerëson mundësinë që një luftë e plot konvencionale të çojë veç të tjerash edhe drejt një dështimi katastrofik të reaktorëve, duke shkaktuar një emergjencë të paprecedent nukleare. Ajo që shumë pak e përmendin është fakti se Ukraina është tejet e varur nga energjia atomike. Në rastin e një konflikti, do të rrezikoheshin të 15 reaktorët e saj. Dhe bota ka shumë pak eksperiencë me reaktor në zona lufte. E thënë Troç, siguria e reaktorëve bërthamore Ukrainës është një çështje strategjike, kritike si për vendet e NATO-s ashtu edhe për ato jo anëtare. Të shkaktuarit e një aksidenti të rënd radiologjik për qëllime strategjike është i papranueshëm. Një përkeqësim i qëllimshëm i një katastrofe bërthamore në zhvillim, duke parandaluar masat zbutëse ose duke lejuar reaktorët të shkrihen qëllimisht dhe potencialisht në mënyrë që të kontaminojnë pjesë të mëdha të Evropës, do të ishte një luftë bërthamore dhe pa që nevoja të përdoren bomba. Një skenari i tillë nuk mund të përjashtohet. Rusia ka përdorur në mënyrë të përsëritur Ukrainën për testuar konceptet e luftës së zonës gri, kur sulmuesi vet kërcen pak përtej pragut të konfliktit që ai hapi vet.
me justifikimin se nuk është një luftë atomike, thjesht një seri aksidentesh bërthamore gjoja fatkeqe. E sa më shumë globi largohet nga kujtimet e Hiroshimës, sa më shumë bota harron, aq më i madh bëhet rreziku që ajo të veprojë pa u mbështetur mbi mësimet e nxjerra prej atij makthi.